Parku këmbëtari qafshtamës në Kruj po i nështrohet ndërhyrjes e cila pritet i risjell atij pamjen dhe madhështinë që ka patur ndër vite. Për shkak të natyrës unike që ka dhe ajrit të pastër, qafshtama ka qenë një ndër vendet më të preferuara të vizitorve. Por pavarësisht këtij fakti, për vite me radhë, edhe kjo pasuri kombëtare nga të paktat në vendin ton ka rënë prej ndërtimeve, të cilat jo vetëm që kanë venitur imazhin, por kanë ndikuar edhe në shkatërimin e pyjeve të zonës. Pikërisht për këtë arsye, inspektorët e drejtorisë pyjore në Kruj kanë nisur punën në teren për evidentimin dhe shkatërimin e të gjitha atyre ndërtimeve që janë në kundërshtim me ligjin. Artur Baku, drejtori i këtij institucioni, shpreh se do të ndërhyhet në çdo zonë ku evidentohen ndërtime dhe se kjo drejtori është vendosur të rikthejë sërish pamjen kësaj zone të mbrojtur. Parkun kombëtar të qafshtamës ka qenë një nisëm nga drejtoria pyjore e rrethit Krujës për lirimin e rrëthimeve të palishme që kanë qenë bërë në këtë park nga vitet 92. Edhe dorin sot kanë vazhduar si që shikoni dhe vetë, si kanë qenë të rrëthura dhe të blokura. Ne kemi marrë një nismë duke bërë të mundur lirimin e tyre, në bashkëpunim dhe me banorët e zonës këtu, dhe ne do vazhdojmë dhe zonat e tjera me poshtë, ku ka probleme të gjitha, ku ka dhe ndërtime pa leje dhe rrëthime, në ditën e vijim, ne do vazhdojmë me të gjitha, do zbatojmë ligjin për lirimin e gjitha hapsirave pyjore të rrethit të Krujës. Nga vitet 92, sot që shikoni, sot përbohat lirimi zonave për herë të parë nga drejtoria pyjore e Kruj. Ndërhyrja e drejtorisë pyjore nuk është kundërshtuar nga pronarët, ndërkohë që nga ana inspektorëve të drejtorisë së pyjeve Kruj, po evidentohen të gjitha ndërtimet, si dhe po kryhet monitorimi situatës në teren.